Ka ndruar jetë Fatime Hajideme, e cila kishte e marë plak të rënda nga shpërtimi i bombolës e gazit në Ferizaj para pak muesh. Me këtë rast krer institucionësh u ka ndërguar telegrame në familjarve të sëndjeres. Në spitalin e Turqisë ka ndruar jetë Fatime Hajidema e cila ishte lënduar nga shpërtimi i fuqishëm ga bombole e gazit që kishte ndodhër më 5 janar të këti viti në restorantin Steak House. Në këtë shpërthim, lëndime kishin marrë mbi 20 qytetar, kurse 6 prej tyre që ishin më rënd, ishin dërguar për shërim jashtë vendit. Familjarët e sëndjeres të cilët po pritin mysafir për ngushlime në manastirës të Ferizajt, deklaruan se janë shumë të pikluar që familjarja e tyre nuk arriti të imbjetoj plagëve. Dhe të ka qenë njëra nga viktimat për atë pesjenorit e shportimit të bombolës në restorantin Steakhouse në Ferizajt. Lajmin ashtë konfirmuar mbrëm, diku në brëm, dikun në rrët mes natës, nga jati sa i sajtë cili gjenë edhe dhajnë në Turki. Fatkecesht nuk ja rriti në brëm në edhe për kunder që organizimit edhe të qithë institucioneve për të të në shtetin dror, për shërem të mëtej shumë mirë, po fatimje fatkecesht nuk ka rriti ti në bjetaj planve të marë. Me rastin e vdekjes së Fatime Haxhidema, telegram gushllimi ka dërguar ministrin në detyrë i shëndetësisë Armen Zemaj, si dhe kryetari i Ferizajt Agimaliu dhe institucione të tjera.